Faleminderit shumë që jeni prezent sot këtu. Për mua është një knaci e jashtëzakonshme të marr pjesë në këtë organizim, në kuadër të projektit Faro. Trashëgimi të ndryshme të qyteteve europiane. Është një iniciativë jashtëzakonisht e rëndësishme, sidomos në një vend si Shqipëria, me një trashëgimi 50 vjeçare të një diktature nga më të egrat në Europë, e cila pa dyshim ka lënë gjurmën e vet të rëndësishme në historinë e popullit shqiptar, një gjurmë e cila mas mirë shikohet sidomos tek ndërtesat e asaj periudhe të diktaturës 50 vjeçare, asaj periudhe e cila në aspektin e konstruksionit njihet si një periudhë jashtëzakonisht e zymt, jashtëzakonisht i gri, gati errët, dhe të cilën ne gjatë tyre viteve herë me dashje, herë pa dashje, shpesh herë e kemi ndryshu, por nga ana tjetër, si bashki, si institucione, pa dyshim që jemi mundosë fundmi, sidomos vitet e fundit, edhe të ruajmë në një farë mënyre si trashëgimi disa prej këtyre objekteve, disa prej këtyre ndërtesave në mënyrë që t'i transmetohen brezave të ri ajo që farë ka ndohë gjatë atyre viteve, apo impakti që kanë pasë një diktaturë 50 vjeçare dhe në kuadrin e trashëgimisë kulturore dhe jo vetëm. Këtë aspekt mendoj se disa prej iniciativave të bashkisë tonë, si që është krijimi i qendrës unike të kujtesës, është pa dyshim një prej iniciativave më të jashtëzakonshme të ndërmarra, jo vetëm në rajon, jo vetëm në Shqipëri, por në rajonet më gjerë, dhe cila synon pikrisht të përcjell tek brezi i ri ato krimet e një diktature 50 vjeçare nga më të egrat, pikrisht në një nga institucionet apo një nga ndërtesat simbol në mes të qytetit, në qendër të qytetit, i cili ka funksionuar si burg dhe si vend torturash për shumë e shumë intelektual, klerik dhe qytetar të Shkodrës që kanë paguar rënd diktaturën komuniste. Në këtë aspekt besoj se edhe kthimi i vëmendjes dhe fokusit pikrisht tek domosdoshmëria e ruajtjes së kujtesës atyre viteve dhe transmitimi i saj tek të rinjtë dhe tek brezat që do të vinë, mbetet edhe një obligim i institucioneve të reja demokratike, ashtu si që vlerësoj shumë edhe faktin e impenjimit të projektit Faro pikrisht në ruajtjen e kësaj trashëgimie dhe përcjelljen e kësaj trashëgimie. Në këtë kuadër, pa dashur të zgjatem shumë, duke ju falendëruar edhe një herë për pjesëmarrjen tuaj dhe për gjithë kontributin në këtë iniciativë, dëshiroj t'ju uroj vazhdim të marrë të këtij projekti dhe edhe një herë t'ju falenderoj për prezencën tuaj sot këtu, për kontributin dhe t'ju uroj mirëseardhjen në Shkodër dhe qëndrim të këndshëm në Shkodër. Faleminderit shumë edhe një herë.